Gjykata e Tiranës ka vendosur të zbusë masën e sigurisë për dy prej tre të arrestuarve për shpërthimin me lëndë eksplozive në një restorant në Kamëz, ngjarje që shkaktoi dëme të mëdha materiale dhe ngriti dyshime për prapavijë kriminale. Ish-efektivi i forcave operacionale Jeton Lami ka lënë qelinë për t'u transferuar në arrest shtëpie, ndërsa Florian Domi është liruar kundrejt një garancie pasurore prej 6 milion lekësh. Në qeli mbetet i vetëm Flogert Mezhika, për të cilin gjykata e la në masën arrest me burg. Në kërkim prej rreth një viti, vijon të jetë Ervis Lami, i cili ka edhe një masë tjetër sigurie në mungesë, pasi gjatë një kontrolli në banesën e tij u gjetën disa armë zjarri. Sipas policisë së shtetit, motivi kryesor i vendosjes së tritolit dyshohet të jetë një gjobëvënie prej 500.000 eurosh, që autori i kishte kërkuar pronarit të godinës Saimir Sina, i cili kishte refuzuar ta paguante. Hetuesit po punojnë për të zbardhur të gjithë skemën e presionit dhe për të identifikuar persona të tjerë të përfshirë. Ndërkohë në dosje rikthehet edhe e shkuara e Jeton Lamit, i cili u lirua nga burgu në shtator të vitit 2023, pasi ishte dënuar për shpërdorim detyre. Ai dyshohet se ka shoqëruar me makinë Ervis Martinajn përpara zhdukjes së tij në gusht të vitit 2022. Policia dhe prokuroria vijojnë hetimet për zbardhjen e plotë të ngjarjes dhe kapjen e personave që ende ndodhen në arrati.